Dhe si gjithmonë Bardhazia, në këtë vëndçe, për vëndçe, se vëndça ju e dini si është, me një panel fantastik do diskutojmë një çështje që u prek juve të gjithve. Nëse ju prek sot, fillon nga 1 janari. Nëse ju prek 1 janari, keni nda 2, mos e diskutoni. Vlerësimi i pronave, rivlerësimi i pronave, kjo është një çështje që i prek shumë shqiptarët, plus që shqiptarët vdesin për prona. Dhe këtë do diskutojmë me një super panel si gjithmonë. I kthehet fuqishëm në Bardhazia Armelida Shtiza. Faleminderit që jeni me ne. Me bukur se kur, me mençur se kur. Eduard Gjokutaj, ai është altaksi ynë i preferuar, ai ka një mendim për të gjitha gjërat ekonomike që bëhet. Unë them se ai ka mendime edhe për ato që s'bëhen. Ky është defekti vetëm i tij, që ato që s'bëhen i di më shumë se ato që bëhen. Ergi Sefa, një ekspert ekselent, i studive dhe mik i studios Bardhazi. Marr malli për sherrat. Po, i kish marr malli dhe ai e kërkoi këtë emision. Ja, do të shojmë sot. Do të shikojmë sot. Po, do të shikojmë sot se si do ta ngresh zërin për hallet e shqiptarëve. Patjetër. Dhe Agrona Xhimiali. Agrona Xhimiali është një njeri shumë i dashur, një ekspert i çështjeve vendore, sidomos ai nuk nguron ta ngresh zërin në të gjitha dimensionet, nuk ka rëndësi se kë ka përballë, ai do ta thotë gjithmonë mendimin e tij, dhe ky është defekti i tij vetëm. Faleminderit. Tani ka shumë studio televizive që po diskutojnë pafund idenë e rënies së çmimit për apartamentet në kryeqytet dhe rritjes ose mbajtjes së çmimit në të njëjtën vlera të Bregdetit. Për hir të vërtetës, shumë qytetarë janë shqetësuar sepse i kanë investuar në kryeqytet dhe ndoshta me idenë për ta shitur dhe ekziston një stepje kështu edhe në prag festave që ndoshta me ato lekë ish menduar të bënte një gjë tjetër. Pse po desinformohet tregu kështu? Është informacioni rrem, Armelinda po. Për mendimin tim është një informacion që desinformon komplet publikun për ato që i kanë bler Kush e kanë nxjerrë këtë? Se flasin ekspertët. Janë ekspertë. Unë kam dëgjuar në për studio televizive ekspert. Onel të lutem, ka shumë disa ekspertë të një fushë specifike që të marrësh titullin ekspert duhet të kesh një përvojë të gjatë. Po. Të kesh një eksperiencë të gjatë në fushën ku e mbulon ti si profesion specifik që ke. Qartë. Të dalin disa agent pa i gjykuar, se çdo njeri domethënë do të mbuloj dinjësisht profesionin që ai prezantohet. Por janë disa disinformime për të paktën për mua si eksperte, që kam 28 vite në tregun e pasurisë palujtshme, duke filluar që nga viti 2000, 2025 jemi 25 vite, gradualisht ka pas një stepje, ka pas një qetësi në vitin 2000, ka shpëthyer 2008 pak me 15-25%, dhe pastaj ju mendoni që s'është e vërtetë. 2019 dhe 2025 kemi një ja ta hapim çik diskutim. Ja, unë vetë personalisht si person që kam dalë në disa studio mediatike, unë e kam thënë që mbas pandemisë që çmimet do të bëhen 45% për shembull po flas për zonat bregdetare o zonat elitare. Dhe janë de facto që janë të tilla sot në tregun e ri. Po për Tiranën çfarë ke thënë? Për Tiranën kam thënë në zonat elitare të Tiranës, që janë 1600 do dyfishohen. Dhe sot i kemi 2500. Do ketë rënje në Tiranë tani? Në Tiranë, për mendimin tim, unë një fjali do them standarde, që në periferitë e Tiranës dhe rritja do jetë deri në 10-15% e metrit katror në zonat perifere të Tiranës. Zona elitare e Tiranës, këtë me bindje profesionale absolute, zona elitare e Tiranës dhe Bregdeti në rezidencat luxury të Bregdetit shqiptar, unë them që deri në 2030 do ketë dhe akoma 40% të tjera rritje vlerash. Shumë mirë atë të rritën si pas zonje, po mos harrojnë kur rritën do paguajnë dhe taksa më shumë. Patjetër, në bazë të referencës. Ky është i gjithë problemi. Edhe me referencë, por edhe me sistemi që po ndryshon. Është i vërtet ajo që thotë zonja Armelinda ka dezinformim? Apo është e vërtet? Unë po të merresh me portale me opinionistë. Nuk merret me portale, është edhe në ato që kanë thënë. Çështja është fare e thjeshtë. Për sa kohë i referohemi legjislacionit shqiptar, ato kemi burim ne që duhet ta besojmë. Që thotë janë rritur çmimet, për pasojë ne do ndryshojmë çmimin e referencës, do shkojmë me rritje, po rritet çmimi i këtij tregut, për pasojë ne do ndryshojmë sistemin, do ta kalojmë nga pagesa e taksës me çmime referencë në pagesën e taksës bazuar në vlerën e tregut, tregon që kemi tendencë në rritje. A 2 vite... Pra, Tiranë do të rritet, nuk do t'ulet. Do rriten, a do t'ulet, nuk e di që çfarë do ndodhi. Po një efekt do e ketë, tani se një efekt në treg do e ka. Tani them, futja ofertës së re që janë ato që janë banesat që mbahen, që janë prona 2-3 e me radhë. Do ketë një farë efekti. Diferencimi... Që do t'ulet çmimi për thua. Kjo është gjithë
pjesa e dizinformimit, që efekti nuk është se do të ulë çmimet, pra është sot 100 lekë dhe nesër. Tani efekti, fol shqipo vlla, do ulet apo do ngrihet çmimi tani? Efekti thot. Se shumë shifeni ju mbas fjalës, efekti. Do jetë më rritja. Do ketë më rritje. Do ketë ulje apo do ketë frenim? Do ketë një frenim të rritjes. Frenimi i rritjes. Ua, e madhe kjo, frenimi i rritjes. Po, me frena dore rritja. Ka analizuar gjithë të pak në të... Ha gjëkutaj, po. Nisur nga jo që farë tha me të drejtë Armelinda në aspektin që pati një rritje agresive të pak në 3-4 vitet e fundit në raport me 5 vjeçarin e kaluar, natyrisht nuk do ketë matë nivel rritja do jetë moderuar, por do ketë rritje për arsye një. Qarkullimi në sektorin e ndërtimit, si që kemi parë, do vazhdoj dhe ato leje ndërtimi që janë dhënë, kuptojnë do vazhdojnë të zhvillohen. Nuk jepen më leje tjera ndërtime? Efekti, nga jo qëfar kemi matur, efekti spekulimit në treg, ti konsiderojmë ato qëfar quhen para informale të tjera, japin një efekt rritës 10 deri në 15%, jo më shumë. Pra nuk është ai që bën çmim më të lartë. Ka dhe spekulime pa diskutim. Por ajo çfarë do ndodhi, jo vetëm e kishte të saktë konstatimin, jo vetëm me zonat të bregdetar, po dhe me dy kategoritë, themi, zonat e shtrenjta me zonat nuk do kenë të njëjtën rritje natyrisht, për arsye se edhe kërkesa nuk është e njëjtë. Pra, në këtë mes rritje do ketë, por rritja do jetë shumë pak, do të jetë moderuar, do të jetë më e ulët se çka qenë deri më tani. Pra siç ka qenë të paktën. Domethënë ti po që do ketë para në xhiro. Siç ka qenë në vitet 2015, para në xhiro. Siç ka qenë në vitet 2015-2020 që kishte një rritje, por një rritje e tillë që vinte në një mënyrë harmonike deri diku edhe me atë qasjen. Do pritem para. Ma thoni troç të lutem sa do të shkoj metri katror në qendër. Në qendër do të kapi shifrat që kapi deri para një viti 10.000 euro? Hyrja në BE. Se i ka kapur këto shifra. Po, të lutem. Ja të bëjë një sqarim të fundit. Hyrja në BE që e tha dhe kryeministri me të drejtë, do ndodhë rritje, por kjo rritje nuk mund ndodhi as vitin e para as dy, do jetë dhe ajo, do ketë dikën e vetë në mënyrë graduale, pra për tregjon investitor. Pra 15 vite do balancohet tregu, do futesh në treg në përbashkët. Pra rritje do ketë, por jo atë rritje që të frikshme. Atëherë Armelinda, do ketë apartamente në Tiranë që do shiten këtë vit me 10.000 euro metri katror? Që ka patur vjetë për shembull? Këtë vit që po vjen 2026. Jo, me 10.000 euro 2026 nuk kapet. Nuk kam. Jo, nuk kapet. Kush do të jetë çmimi mesatar në Tiranë, në qendër? Nuk kapet. Atëherë unë do jap një statistikë të thjeshtë. Zonat se dua Po jo, s'është mesatarja 5.000. Të përforcoj, jo, të përforcoj edhe vendimin. Jo, 1.800 e ca është mesatarja për gjithë Tiranën, jo vetëm për qendrën. Po mos më në qendrën, domethënë. Atëherë prandaj dua ta specifikoj, që mos të ngatarohet publiku. 32 zona klasë. Më falni, të jap vetëm një arsye tim nga eksperjenca ime. Nga dijet e mia profesionale që unë hasëm për ditë se kam dhe një kompani të tillë që merren për ditë me transaksione. Ka zona kadastrale, kush është qendra e Tiranës që do ketë një rritje deri në 2030 dhe periferitë e Tiranës, për mendimin tim nuk arrin dot më shumë se 10-15% rritje. Sa lek, moj, sa lek. Ja japim të qartë zonë kadastrale, për shembull, Kamza. Qendra, derisa do shkoj maksimum, qendra. Alidemi, qendra, zonat elitare të Tiranës. Po, brenda Unazës. Nëse sot për shembull, e zem ke Stadiumi Arena, ke zona kadastrale 8180, 8160, 8190. Sot neve i kemi zonat qendra, që është ke bulevardi. Nëse kemi apartamente të reja që janë ndërtime cilësore. Po? Në qëfëse sot e është shqitur me 3.500, 4.000 euro metri. Sa do të shqitën 2026? Së përflasë vetëm në 2026. Në vazhdim. Nga 2025 dhe në 2030. Po, sa do të shqitën? Unë e japë që do shkë 7.000-8.000 euro metri. Në atë zonë? Në zonat elitare të qendrës Tiranës. Pra, s'do ketë ullje. Se është ka që vogël, nuk e ku të... Po, në periferi, mesatarisht është 1.500, sa do të shkoj? Ja, vetëm një sekundë. Bëj një krahasim që edhe publiku na të informohet me aq mundësi financiare sa do të bëj një apartament, një çift i ri për banim për shembull. I ka zonat Shkoz, Paskuqan, Ysberisht, zonat periferike të Tiranës që sot edhe ato kanë avancuar, janë rritur, se ka qenë me 980, ka qenë me 750 metri katror para 2 vjetëve. Derisa do shkoj aty maksimalisht? Ajo do ketë vetëm një rritje 10-15% maksimalja. Do më thënë 1.800 deri në... Sepse unë e bëj diferencën, më falë, ta përfundoj edhe këtë. Periferitë e kryeqytetit të Shqipërisë të Tiranës kanë arritur çmimet njësoj siç janë në vendet e rajonit dhe Ballkanit. Nuk kanë ku të shkojnë më lart. Elitarët, zonat kadastrale në qendrën e Tiranës do kenë rritje. E kupton pra diferenca që po del do ketë një diferencim thonë za klasash pra, që edhe gjithë sidomos kërkesa e re, jo po pra, nuk po bëj vlerësim moral mirë keq, po them do jetë diferencim faktik në thonë za klasash që të gjithë çiftet e reja përgjithsisht apo
ata që duan të rinë shtëpi dhe që kanë pak, Pra çiftet e reja që nuk kanë të ardhura do të shkojnë në Çiftet e periferi. reja s'bën do të shtëpi fare më burr. O do të kene të marrë kreditë të Fare tri. mos ekziston. Asnjë shans i vjen. Ato janë për çiftet e reja me një pag në punësi, në një administrat. Jo, janë thënë Ato ato, dhe janë sot thënë. nuk përballojnë dot edhe kredimarrje. Jo, ata që janë administrat. Nuk po flasim për rrugën atyre, nuk po flasim për ata që punojnë jashtë. Pra, Marrin vetëm një rrogë. orientimi drejt që do shkojnë drejt periferive, sepse edhe rritja aty drejt me vogël, pra do shkojnë nga 1400, do shkojnë në 1700. Kush do ta përcaktoj vlerën e tregut të pronës, se ky ka qenë një paqartësi shumë e madhe. Kush? Kush e ka përcaktuar deri tani dhe si duhet përcaktuar? Kombinim faktorësh, Janë disa faktorë. Ti ta përmbledhim. Sot e përcakton ligji 130. Leku e përcakton sot. Jo, pra jo, si të folim ligjërisht. Ka një ligj, ka një VKM 132 të 2018 për metodologjinë e taksimit të pronës. Në 32 zonat kadastrale të Tiranës ka pas çmime të caktuara, vjet ndryshoi për Tiranën, vetëm për Tiranën janë rritur çmimet nga 5 dhe 75% të taksimit me çmimet e referencës. Në qoftë se i referohemi këtyre çmimeve që zonja po thotë dhe zotëria, atëhere po ankohemi kot nga qeveria për taksat larta, sepse meritojnë të taksohen më shumë, sepse në zonë... Pronat e dyta për thonë. Ne dim diferencën? Jo, për nuk e di, sepse... Çmimi referencës ma te që blet, po e dim diferencën, pra çmimi referencës si ke që deklaron të noteri... Për të qëllim bëhe dhe ky draft ligji për i vlerësimit. Ta afroj çmimet kadastrale me vlerë me realitetin. Dhe t'jap transparencë, vetëm për faktor, po jo për faktorët nuk janë referenca në radhë para. Radhë parë janë ato që thot me të drejtë Nela që kanë të bëjnë me atë kush e ndikon kërkesë ofertën. E ndikon pikërisht pjesa e asaj çfarë ka prurjen, do më të kërkohet, nuk është se tregu nuk ka kërkesë. Ai po do për çmime, apo do për referencën. Çmimi tjetër gjë, referenca tjetër gjë. Referenca është Jo, referencat janë të 2018-s, më shkot fare. Ka ndryshuar, jo referencat ndryshojnë her pas here. Por 61 bashkitë e Shqipërisë pas në VKM tjetër dhe janë rritur. Edhe Tirana e kishte vetë. Edhe Tirana Edhe Durrësi, edhe Durrësi. Referencat e reja janë miratuar me 31 korrik të 2023-shit, ku unë kam dalë në gusht në një media dhe kryeministri i vendit tha në shtator do fillojë rivlerësimi dhe të gjithë keneve fillon gati për me bërë kontrata e shitjes së rëni. Në një kohë që unë kam dalë dhe nuk ka se si të dalin në një fletore zyrtare dhe të dilte rivlerësimi për 2 muaj, pa u bërë rivlerësimi për gjithë Shqipërinë. Se vetëm 8% vetëm për Tiranën. Sot kemi një metodologji të përcaktuar. Ja, më falë. Metodologjia është tjetër gjë dhe referencat për shtatë metodologjisë. Po konfundojmë publikun. Jo, e ke drejt, ka metodologji, po ajo përcakton vetëm shinat se si duhet të ndërtohen referencat. Por, gana tjetër, ajo çfarë diskutojmë, duhet të sakta më janë ndryshuar. Duhet këtë referenca... Jo, më duket se është përcaktuar vetëm taksimi i bashkive. Po ajo pra është, po nuk ka tjetër Jo tatimi në shtet. Po jo, mu jo tatimi në shtet, po këte pra po themi, nuk tatimi jo 15%. Kjo është taks vendore njërë. Po kjo është për tani, se referenca për taksën vendore bëhet, nuk bëhet për tjetër gjë. Jo, taksat vendore se janë asgjë, se taksat vendore janë 0.1. Atere, taksa... Po flasim për 15 Po 15 taksa e pasurisë është taks vendore. Dhe taksa vendore bazohet mbi referenca. Dhe referencat në vetë vete, edhe pse janë pjesë tashmë e përditshmërisë tonë, nuk duhet të ekzistonin nëse do kishim një treg të lirë dhe i tillë që do përcaktonte vetë çmimet e tij. Pra, në momentin në të njëjtën zonë, se edhe unë mund ta kem në blok. Në të njëjtën zonë ka 2 çmime. Shtëpia ime është 60 vjeçare, shtëpia e tjetrit është 60 vjeçare. Po me referencat ka prap disa kritere që të përjashtojnë, nuk e paguan me 70%. Tani ka filluar 2 ditë ka. E bën diferencë. Tani pra, më falë që ta e edhe me i tre nuk do bëni sot vlerësim. E bën se fut amortizimin, pa dyshim. pra amortizimi tani është figur. Po, Erion, mund të qartësohemi pas para 90-s, paguan 70% më pak se kjo e reja, ka që është fare të shka dhe këtu çmime. Po mos ta komplikojme. Në qoftë 70 vjeçare. Më falë. Para vitit, në qoftë se është ndërtuar para vitit 90. Ty jap një gjë konkrete që ti më të qartë edhe për publikun,
sepse nga që flasim me terma, jo taksa, jo rivlerësimi, sa do pak qytetarët nuk rivlerësimi është o zonë, rivlerësimi është i gjë tjetër, tash mos i përzim gjë tjetër. Taksa pasurisë është i gjë tjetër. Pra për çfarë do flasim? Për rivlerësimin apo taksë pasurisë? Është konkrete tani që do filloj tani. Nuk fillon tani. Po fillon më në janar tani. Vlerësimi që të njifen nga 50% që është atim fitimi, në 5%. Të bënë në 5%. Po mirë, nuk ju duket shumë. Sa është sot? Doja ta bazoj. Sot është 15. Është 15. 50%. Atëre qa është kjo 15%? 15% tatimi që paguan shtetë për shite. Është 15% që aplikohet mbi atë çfarë ti do shesësh në momentin është transakcioni me atë çfarë ke, nga atë çfarë ke blerë Po rivlerësimi ta ul transaksionin nga 15. Rivlerësimi është tjetër, transaksioni është tjetër, taksa ndërtesës është tjetër, mos i konfuzojmë tash Taksa ndërtesës është e treta. Po jo, Po flasim për taksën e ndërtesës. Taksën e ndërtesës dhe pasurisë. Akoma nuk e di njeri se çfarë do sqarojmë apo do Po jo më e di, po shikoj minutën. Ja sqaroj këtë. Taksa punën e rivlerësimit sa përket pasurisë palujtshme. Rivlerësimi 15% për mua ka qenë taks shumë e lartë dhe vazhdon të jetë lartë derisa të fillojë janari. 5% është shumë. Edhe 5% nuk duhet ishte. Po pse e kanë pranuar 5%? Dhe prap, megjithëse do zbatohet nga janari për vitin 2026, për mendimin tim është bërë një gabim shumë i madh nga grupi i Ministrisë së Financave. Pse çka gabimi? Ja pejta ta them, shtëpia e parë e banimit që është privatizuar nga Domare Komunale Valnesa nga endi para viteve 90, nuk mund të jetë një taksë e barabartë me atë që është një apartament të ri. Edhe ligji ta ka përcaktuar që ka është me çmim tjetër 70% dhe ky. Tash ne duhet të sqarojmë qytetarët. Zoj, shpjegojmë vetëm me ligj, ti duhet kesh ligjin përpara dhe ne, të lutem. Unë kam ligjin, ta mbaroj një pastaj ai të 8 vjet merret amortizimi i një apartamenti që është privatizuar para viteve 90. Por në qoftë se ai do ta shesi me referencë për metër katror. Në qoftë se ai shtëpinë ka bler pak lek sepse ka marrë nga shteti, e ka privatizuar 1 milion lek të vjetra. Ai duhet të bëjë informalitetin ke kontrata që të blerës ke noteri që të më janoj taksimin 50% ose 5%. Po taksimin 15% nuk e me jano asnjëherë, edhe ta shesë 100 lekë dhe 100.000 lekë. Në transaksionet e rivlerësimin me janon. Po rivlerësimin bëjë me ke 5%, kush do me shit le ta boj, po s'deshe me shit mos e bëj, është fare e thjesht, nuk ke detyrim për të bërë. Jo, nuk është detyrim, jo. Nuk është detyrim pra. Është masë e përkohshme. Më lejo të ta përfundoj, nuk duhet të taksohet një apartament që ato e kanë shtëpi të parë banimi, e kanë shumë vite që kanë banuar. Po të krahasosh dhe me vendet e rajonit dhe të Ballkanit, njësoj me një apartament të dytë të investuar. Ti referojmë, nuk ka në legjislacionin shqiptar dhe në TKM, nuk ka përcaktime shtëpi të parë, shtëpi të dytë, shtëpi të tretë. Ka mos e nuk shpikën këto. Të sqarojmë një gjë një herë. Është e lartë. Një sekond. Të sqarojmë një herë. Të njëjtën në masë e përdorin dhe vendet e Ballkanit, këtë të uljes përkohshme për taksimin, por asnjë nuk e ka kaq të lartë. E ka 2-3% që nga Maqedonia e Veriut, nga Serbia. 6 herë deri tash. Pse 5%? Pyetet me të drejtë. Shqipëria mbledh më pak se të gjitha vendet, përfshi Kosovën. Kosova mbledh 2 herë më shumë, domethënë mbledh 0.7% të GDP-s tatim pasurie. Tani duan ta çojnë 1% Shqipëri. Po pra 0.3% mbledh sot Shqipëria. Po do ta çojnë 1. 0.3, po do ta çojnë 1. Jo tani, jo, në 2030-ën. 2027. Maqedonia, domethënë janë shumë më mirë dhe buxheti kuptohet që me këtë që bën, do të mbledhë para dhe kjo është një nga arsyet. Por nga ana tjetër synon edhe të ketë një transparencë më të madhe se nxit procese dhe nga ana tjetër duke rritur vlerën e pronave natyrisht që aktivizohet ekonomia se rritet vlera për të përdorur për kolateral, por jo për të gjithë me të drejtë, apo për të përdorur për biznese tjera që do e shesi. Në momentin që vendoset të shitet, unë do thosha do këshilloja të bënin vlerësim se nuk është i detyrueshëm, ata që të paktën në 1 deri në 3 vitet e ardhshme kanë transakcion të kryen transaksione ose të marrin. Sa prona janë të paregjistruar.
Dhe ai që ka 10 apartamente, ai paguan të gjitha taksat? Pse mblidhim ne kaq pak? natyrisht që taksat Po ky është thelbi i debatit. Ja, një sekond. Ky është thelbi i gjës. Flasi Kjo që ai që ka 10 prona, i paguan të A janë të gjitha të regjistruara një herë para? Ai që ka 10 apartamente. Ti paguaj kur ti s'mbledh. Ai paguan. u jap një shifër. Është faj shtetit atë. Po pra, Faj shtetit atë. Kjo paguajnë për se nuk paguajnë. Ky është problemi. Po. E gjitha vetëm duke bërtitur. Jo, se është një çështje për të uluritur kjo. 30 deri në 40% e transaksioneve janë informale. Pra kaq është tregu që thua i paguajnë gjitha apo si paguajnë. Pjesa tjetër 60% që maksimalisht janë ata që kanë hyrë në hullinë e formalizimit. Kështu që proceset të tilla e ndihmojnë këtë, por nuk mund të bëhen dot thjesht vura një 5% dhe zgjidha problemin. Jo, duhet të ketë mbrojtje sociale se në momentin që ti do i vendosësh atij një vlerësim më të lartë, stresave të ulta po flas, atyre që nuk kanë. Po çfarë pengon pra, pse nuk Jo i blidhen? rriten kostot për taksën e pronës dhe elemente të tjera se ka dhe tarifa shtesë që do të Po çukutaj, pse nuk blidhet tani? Ka burokraci. Pse nuk mbledhet pra unë këtë pyet atë lutem. Po do jetë janë informale. Pse nuk mbledhet? Ma thuaj pak pse nuk mbledhet po. Ja se nuk ju intereson juve, jo, nuk ju intereson. Ja, se e Po, thot jo. Ergisi, dëgjoj. Po pra, a kuptoni që 40% pra janë informale në transakcion, pra 2 nga 5 shtëpi, apartamente, pronë që një si doni, janë informale. A e kuptoni diferencën? Janë më shumë se 1 në 3, pra 2 në 5, 40%. Çai pengon ato që bëhen formale? Që nuk e paguajnë. Kur ka shtet mund bëhet të formale? Çai pengon ato të bëhen Tash formale? përveç kësaj, po pra, ja, një sekond me hapi. Treve jam merr, këtyre dyve nuk e ka marrë deri. Edhe nëse kanë bërë informaliteta, kanë bërë këto filmat, detyrimet për çmimin e referencës ato s'kan ku shkojnë po të mos. Po kanë paguajtur minimumin pra. Po minimumin. A ka evazion? Po ka, por problemi këtu është që nuk mblidhet fare, edhe unë po ju jap juve vetëm një shifër. Ja do t'jap një shembull për të Edur. Në zonat periferike, për të mos paguar taksën e pronës, nuk e shpallin pronësinë ata fshatarët, se humbasin dhe asistencë dhe të tjera dhe nuk regjistrojnë asan. Se nuk po flasim vetëm për ndërtesa, flasim taksë. Kështu që unë ta hodha teori. Mos u bëni me këtë, po ne jepni përgjigje. Një minutë. Është e vërtetë. Po edhe 2 minuta vetëm ne jepni përgjigje. Pra pasuri, kur themi për taksa e pasurisë, çështja e tokës bujqësore është i gjë tjetër. Edhe ajo taksohet. Është e ardhura që mblidhet në nivel vendor. Në 61 bashkit nuk shkon as ke 6-7% e të ardhura e tyre më e urta. Ajo nuk lidhet me absolutisht me këto marifete për mendimin tim. Ajo lidhet vetëm me një neglizhencë të zyrtarëve vendor, se aty është toka. Sigurisht, ka probleme. Se më agron. Priti minutë. Ata me zi, bujqit, një sekund. Ka probleme. O agron. O agron, pa to bujqit me zi po mbajnë, bujqit me zi po mbajnë, i marrësh dhe taks për pronën, po nuk duan ta mbledhin. Nuk duan. Prit, duan ta mbledhin. Pse ta hapa diskutimi, se ne diskutojmë këtu në parim sikur ligji zbatohet vetëm brenda unazës Tiranës. Po kështu është e vërtet. Kjo është e vërtet. Në fakt ligji duhet të shtrihet në gjithë Shqipërinë. Duhet. Ligji duhet të shtrihet edhe përtej Shqipërisë. Jo përtej. Shiko, është një sjellje administrative, neglizhencë, Agron ka zgjedhje çdo 2 vjet, korrupsion. Ka zgjedhje çdo 2 vjet edhe nuk u leverdis atyre të vënë. Kjo për mendimin tim ka nevojë për sanksione, sepse unë mendoj po thotë që taksat që janë vënë s'po i mbledhin. Unë ato që janë vënë, jo të reja, ato shiko. A disa është për taksa për 1 hektar tokë me kategoritë e boniteteve në 4 grupe vazhdon nga 700 lek deri në 5800 lek për hektar. Të vjetra. Po që nuk vilen. Po që nuk vilen, ky është problemi madh, pra. Shkojmë te taksa e banesave, ke ndërtesa, ke objekti, edhe po ju jap juve disa të dhëna shkurt. Ama këto në zonat rurale, rrugën që t'i shtrohet, e duan, me taksa tjera. Po qartë për shkom lidhë. Investime për usjellës e duan, për energjinë e duan. Prandaj ka bashki, shkoj t'i mbledh atje. Pra këte nuk i paguajnë këto, po ato i duan. I duan, po mirë pa i duan shkoj. Pa paguaj unë nga taksat e mia. Shiko, nga taksa ndërtesës, tashmë më le 2 minuta, taksa ndërtesës është kreti gjë tjetër. Ajo që është diskutuar tashti për ndryshu sistemin, që vazhdo me çmim reference. Në 2024, ne si institut kemi raportuar mblidheshin diku 54 milion euro në gjithë Shqipërinë.
Po të përjashtë shumë pak, po të përjashtë, pra në total me FMN kemi llogaritur dikur të mbledhë që 1% e GDP-s në 2018 170 milion euro, mbledhet rreth 33%. Aty janë objektet. Debati kadastra fiskale, Gjë shkot fare, Mikael. me thonë drejtën duhet, por legislacioni dhe VKM ka përcaktuar qartë që njësitë e qeverisjes vendore mund të shkojnë të bëjnë verifikimin në vend ose mund të bëhet vetë deklarimi për objektin me 70 metra, 100 metra dhe mund të taktohet. Ikim votuesit ashtu. Ashtu se Jo, dakord ta mbarosh, po e kalon problemin, po e kalon nga unaza. Tani po e bëni shumë teknike këtë projekt. Jo, mua s'pëlqen fare. Atëre Mua s'pëlqen fare, nuk është ky halli qytetarëve tani. Lore, po shkon mblidhuni në një studio tjetër bëjni kështu teknike. Këtu jo njerë. Tani nuk kam një pyetje. Si ka mundësi që ndodh një dalldi blerjesh te konsumatori që ble një gjë që s'ka filluar fare në Durrës me emrin e Alabarit dhe ngelet një gjë tjetër këtu, apartamentet që thuhet që janë stok në Tiranë. Këtë ma shpjegoni pak se unë këtë se kuptoj. Jo, ti tashim let jap shifrat mu. Lëre shifrat tani, atjo po të shmangën njerëzit, kanë bler gjëra në ajër, në letër. Nga Ornela. Po. Pse bëhet, a i disa sa ndërtesa rezidenciale ka Shqipëria? Sa? Si pas të dhënave të 2023, 634.000 ndërtesa, i gjithë Shqipërin. Janë shitur apo nuk janë shitur? Jo, dërsa i 182.391 të pashfrytzuara. Bosh. Janë bosh. E kemi thënë e këtu. Ato janë parkingu i legëve trokës, e kemi thënë? A e kemi thënë? Çështja është, urdhëro. Zotëria është profesionist në fushën e vet. Po, ti je profesioniste në fushën tënde, po. Se sa është, janë të saksone. Po, ma shpjego pak të pyetjen. A janë në vërteta pyetja e gazetarës që pyetani? Për çfarë ka? Si ka mundësi shiten ajër më ndërtesat? Shiten ajër më, shiten letër. Pa u bërë akoma. 10 euro metri. E disa ka shkuar në Durrës metri apo jo, zotëri? Po pse po ndërtohet në Durrës? Ne kemi 180.000 të lira sot. Pse po ndërtohet? Kush do t'i blejë në Durrës? Nuk e di pse, pyet e kryeministri, nuk e di pse, unë po pyes. Mos përgjigj me pyetje. Këto numra janë statik një herë. U thanë 180.000, ato janë ca mati aproksimative. O zoti Gjokutaj, të lutem, jeni në dieni të këtij fenomeni që ndodh në Durrës? Do të shpjegoj. Që s'është fare Alabari ndërtues? Po nuk s'po ndërton fare ai, janë ndërtues shqiptar apo jo? Alabari është investitor, nuk ka pse ti. Po mirë për mirë. Alabari nuk është ndërtues. Tu ta kam fjalën, domethënë. Rasti i Durrësit. Po flasim për ndërtime, po bëjmë sigur. Nuk mundet të futet dot në diskutimin e përgjithshëm, pasi kanë të bëjnë me ato lloj klientësh që jo na ajër, po janë shitur që kur është thënë fjala. Pra, janë raste të veçanta. Me 1 euro ishte kapari, domethënë që rezervoja. Ka shkuar metri aty më Armelin lutem. Ka shkuar 2 Po aty nuk lek logjikën e tregut të caktuar. Nga pozicionet nga kullat. Po pra, aty problemi është këto. Tjetër po të tjetër blerësisht nuk është logjike të kanë paguar apo këto janë investitorë dhe janë investitorë të huaj, janë domethënë emigrantët tonë që shikojnë për vlera rritjesh në të ardhmen, e marrin si investim, jo si shtëpibanimi. Apartamenti banimit, pjesën e kompleksit, pra gjithë gjë që do zhvillohet. Po pra, Alabarit është tjetër ai i Tiranës. Mua nuk më pëlqen një fakt që unë ju a thash dhe para se të fillonte, domethënë në fillimin e emisionit, që dalin ca statistika që në Tiranë ka apartamente, shumica e apartamenteve janë pashitur. Kjo nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë sepse është kërkesa më e madhe se oferta. Nuk është e vërtetë ajo shifër që tha. E para është për gjithë Shqipërinë, vetëm për Tiranë. Po jo, kjo shifër këtu kërkohet dhe nuk gjendet më në Tiranë. Ka apartamente në Tiranë sa të duash bosh. Në gjithë Shqipërinë. Thuaja është bosh po sa duash. Debati jot është për marketing. Do debati im është për qytetarët, debati im është për qasje tjera. Se kam bashkin Tiranë bosh ka tani. Ashtë i mos temi se s'ka të shi. Po pa diskutim që ka, më nuk po temi që ka. Që s'ka, edhe marketing nuk të lejon. Shifrat që jepen, është kjo për Armelita nuk pa kuptove pyetjem, pse diku shkon me vrap ble një gjë që apo ble emrin, se kishim dhe një debat këtu, një apo parë për markat. Do më thënë, ti je në mes të Tiranës, në mes të kryeqytetit, çmimet në gjithë botën, në qendrat kryesore, në kryeqytetet nuk kanë rënë, ti thua do të bien çmimet në Tiranë, por nuk do bien Durrës, e kupton? Këto janë lajme që nuk nxjerrin ata që. Nëse tham një, kush e tha që do bien? Po ta analizosh tregun. Po them fenomeni real, çfarë ndodh? Si vëmimet që po them që e thatë ju, po them çfarë ndodh tani. Ulet, pra do zvoglohet ritmi i rritjes.
në zonat do rritet kaq, do rritet ngadalë. Fenomeni që të përmenda, keni një koment të lutem për fenomenin që të përmenda Alabar? E para që duhet ndërhyrë legjislacion me kohë, pra që të mos lejoheshin që të bliheshin që në ajër me kontratë sipërmarrje, po të përcaktohen. E kuptuan çik me ato që e blejnë këtë gjë të konsiderohen investitor dhe jo klient fundor, se ajo gjëja në ajër akoma nuk i dihet atë zhvillohet apo jo. Qartë. Një aspekt ligjor dhe e dyta, këto qytetarët që vrapojnë me një godin treqe që ndërtohet, duhet të shikojnë dhe njëherë të kërkojnë pak më shumë treg, shkojnë ka agjensit, shofin se në basë gjenë diçka e cila është të ndërtuar, dhe vlen të marrin atë dhe të mos presin 3, 4, edhe do të qenë profesionistët e vërtetë të marrin informacion të gabuar. Ju si ekspert të tregut thoni që qytetarët nuk janë stepur në këto momente së bleri në kryeqytet, se kanë kuptuar që nuk janë stepur. Kam kërkesa edhe nuk i plotësoj dot. Shiko cila është një nga faktet... E qartë, e kuptoj. Atëre, Vënçen, vim ke Vënçja juaj? Vënçja ime? Po, Vënçe. Vënçe fare. Vënçe fare. Atëre, ka objekte të lirë, unë i referomi, besoj të këto dhënat e qeverisë shqiptare. Po. 182.000 objekte ndërtesa të qeverisë të shifra. Po kujt? Po janë shifra të nxjerra nga operator të caktuar. Jo. Gjokuta jo, Vënçja i, mos janë ndërprit Vënçe. Jo, të lutem. Kave instaci. E minuta, lexoni strategjin që ka bërë qeveria shqiptare për sistemin e... Të lutem, këto biseda në bas emisionit, Vënçen tani, të lutem. Për sistemin e ngrojes së banesave. Se do keni mundësi duke zbritur sallët e ABC Newsit, për eficiencën e energjisë. Ai raport, Vënçe ka përcaktuar këto shifra. Na pëlqe, e kamuflojmë se kamuflojmë në gjithë Shqipërinë. Po si ndikojnë këto shifra? Lëre, Armelis, se bëjtë e batani, lëre ta konkludoj. Si ndikojnë këto shifra? Sepse në qoftë se ty të vjen kështu një ortek me para nga ajri, Dje Alabarit, shoku Alabarit, tezja Alabarit, Baxhanoku Alabarit, për të ndërtuar në Durrës, atëherë është normal që ke vështirësi ti kapësh, do investohet, pavarësisht se ka objekte dhe rezidenca të lira. Unë kam vetëm një merak Vënçe fare. Si ka mundësi ato po ndërtohen, dhe kjo VKM-ja për taksimin e ka përcaktuar dhe kur e ke objektin në ndërtim, pasi ke marrë lejen, do të taksoj me 30%. Ato se egzistojnë fare, ato s'kanë detyrim ndaj këtij qytetar. Ja, do vi këty. Sefa Vënçe? E para, qytetarët, para se të blejnë, të shikojnë mirë se ku gjithë ofertat që janë treg dhe të pyesin profesionistët që merren me këpun, pyesin disa vende dhe pastaj ta vendosin mirë. E dyta, jo të gjithë do mund blejnë më në qendër, do kemi diferencim madh të tregut, paktën flas për Tiranën, ndërmjet zonave qendrore dhe zonave, po kjo nuk është domosdoshmërisht e keqe, përkundrazi, mund ta kthejmë Tiranën në një qytet multipolar, nëse ka politikat e Vënçe. Po si ka jetë multipolar më Tiranë. Ne kam me këtë që keni për rivlerësimin, duhet të kuptojmë që rivlerësimi nuk është detyrim për gjithë, është diçka që bëhet sipas nevojës dhe natyrisht që në momentin që kjo bëhet, do të theksoj që është diçka që i shërben transparencës, i shërben rritjes ekonomike, por ka nevojë dhe për masa komplementare që qeveria nuk po i paraqit dhe këto kanë të bëjnë me stresa sociale të cilat e kanë të nevojshme. Ishte Vënçe. Vënçe me konkluzionin lidhe. Armelinda. Vënçe si e sinqert edhe nga ana sociale dhe profesionale. Se po mendohet ai, nuk Jo. Unë ta kundërshtoja 5%, gjë që miratuar se tash se kthejmë dot. E kthejmë. Unë maksimumi. E kthejmë, nëse kundërshtojmë, e kthejmë. Maksimumi. Nëse vëmë paguajmë, kthehet më. Duhet ishte 3% për të ndihmuar. Po dhe 3 shumë është. Ore, ajo 3 letë rri, vetëm mos të ndryshojnë çdo 2-3 ditë. Paroj debati, jemi Vënçe. Paroj pak votën time. Mbaroj. I 3% është duke krahasuar me vendet fqij, me vendet e Ballkanit dhe të rajonit, apartamentet që janë të privatizuara të para viteve 1990 nga sistemi diktatorial që u privatizuar. Po minimaliste është ai numri atyre, mo nuk përbëjnë ato problemin më të madh. Sa po gjetë për Vënçen e Armelindës tani. Një minutë. Dhe nuk duhet ishte
tatimit 0, as 3%, as 1%, sepse kanë shtëpi banimi që kanë pas 25-30 vite dhe nuk duhet ishte tatimi fare. Edhe unë jam dakord me... Të ta kthej pak shkurt, apo jo? Më kthej po. Jo, mos kishe në gjë. Jo, nuk isha me gjë, se u thamë. Okej, hajde. Atëre falenderojmë të ftuarit dhe kalojmë direkt në rubrikën tjetër në ndeshje. S'kishe vënë që ti? Jo, s'kisha vënë që thash jam dakord me Armelidën, sa më pak taksa është më mirë. Me njerë ju pres mas Jo, publicitetit. po taksat paguajmë gjithë nga pak njëherë. Ka që duhet tjetë ky mesazh.